një trashëgimi kulturore e rrallë dhe shumë e bukur. Ky është Muzeu Etnologjik, i cili gjendet në pjesën e vjetër të Prishtinës. Sot, fëmijët janë shumë kurioztar do ta shohin për së afërmi këtë shtëpi muze. Mirëmëngjes. Mirë se keni ardhur. Sjeni, mirë jeni. Faleminderit që keni ardhur. Të dashur miq, sot jemi tek Muzeu Etnologjik me aventurat tona. Këtu në Muzeun Etnologjik kemi ardhur për të vizituar shumë gjëra interesante. Dhe sot me ne do të ja ciceroni Gjagji Ler, i cili do të na shpjegoj të gjitha sendet. Mos harroni të na ndiqni. A për bëllë qa? Shumë. Tash na jena në shpinë që kjo thash, është shtëpia më e vjetër e qytetit Prishtinës, i ka 300 vjet. Po si familje që ka jetuar deri në vitin 1958, pastaj shpërngulet për Turqi si familje, edhe një vit më vonë ky kompleks hapet si muzej natyrës. Ka qenë me kafshë ngrime dhe gjalla mbrenda dhe jashtë kompleksit, edhe deri në vitin 2000. Prej vitit 2006 pastaj kemi hap si muzej etnologjik me paraqit mënyrën e jetesës së shqiptarëve që kanë jetuar dikur. Edhe tash ku jemi, është hyrja e antarëve të familjes, një hyrje që e ka pastaj edhe për mosafir, mirë po këtu tash është kuzhina, vendi ku është përgatitur ushqimi, është bërë ndronja për antarëve të familjes, e në këto shkamat e vogël që po i shohim prej drurit, në këtë formë jenë ujë. Disa familje, ndoshta mbi 90%, ne si shqiptarë i ujë në to. Apo na shpjegon se çfarë është kjo? Këtë pjesën ku jemi tash është pjesa e kuzhinës, me sofrën, me shkamat, me qosh atje vendi për pastrimin e enve, nuk kanë pas makinë larse, normalisht, e kanë marrë prej pjesës të jashtme, ku është pusi atje, ujin, e kanë sjellë me këto enë që i shohim të ekspozume, edhe kanë bo pastrimin e enve, është një vrim ku ka dali uji jashtë pastaj, edhe në këtë forme kanë bo larjen e enve. Në këtë pjesën e kuzhinës gjithashtu e kemi gjakun, enë që i shohim të ekspozume jëmë për rujtje, për servim, për përgaditit të ushqimit, edhe pastaj vendi tjetër atje ku e kanë majtë millin edhe ushqimet tjera poshtë në pjesën e podrumit. Mirë se keni ardhë. Mirë se ju gjetëm. Çfarë ju pëlqen juve më shumë te? Mua më pëlqen më shumë te enët, më duken diçka si sendikove të lashta edhe pse janë, por më duken shumë interesante. Mirë, po ty? Mua më pëlqen kuzhina dhe sofra, si e kanë rrugulluar dhe është shumë është i vjetër. A të shkojmë ta shohim kuzhinën poshtë? Po. Okej. Okay. O Gjeler, a mundesh më na i shpjegu që është kjo gjëja këtu? Këtë pjesën ku jemi është magja, është quajtur kjo ark prej drurit, ku nanën e djathtë sajna është majtë milli, ndërsa nanën e majtë është bërë përgatitja e bukës edhe ushqimeve tjera. Dhe me thonë ka qenë si një loj vendi ku i kanë majtë edhe të njëtën ko milin, po edhe të njëtën ko vend ku është bërë përgatitja e ushqimeve. Ndërsa pjesën poshtë atje ka qenë pjesa më e ftoftë, lloj frigoriferi asaj kohe. Gjysma e katit është nërdhej edhe është 8-10 gradë maksimalja. Dhe me thonë për ushqimet, produktet, qumë, shtetë, mishrat dhe gjëra tjera që gjatë verës është shumë problem me i rujt në atë kohë po flasim, ku nuk ka pas frigorifer, ajo është konë pjesa më e ftoftë e asaj kohë. Me këtë e kanë qit mielin, e kanë pos më lesë sepse ka qenë më e gotë edhe ka futur më shumë miel në të. Po. Këtu e kanë qitur bukën dhe e kanë futur në zjarë. Me këtë, në kohët e më parshme, e kanë shërbi ushqimin. E këtu është bërë ushqimin. Po këtë pjesën e Ogjakut është vendi ku është bën ndezja e zjarrit, siç e shohim në atë pjesën atje, është një dru, një pjesë e metalit, pastaj janë drut ku janë vendosur për me u ndez më lehtë, edhe janë kon end që e shohim njërin prej tyre, e lidhen me zinxhir që është quajtur vereg.
në mënyrë që të vendoset nivele ma posht, ma nalt, varsisht prej zjarët. Sa ma i fort zjarët, për shembull e ka ngrit ma nalt, ose nëse ka dasht për me ngroh ma shpejt, ose për me zi, diçka prej gjellrave ma shpejt, e ka vendos ma posht apo ma afër zjarët. Pasta e kemi edhe saqen atje ku ka shërby për përgaditjen e flijave, po për pjekjen e flijave, zakonisht edhe të ushqimeve tjera. Këto janë prej cilit material janë? Endë që i shohim, shumica jenë prej bakrit, pastaj ka prej bronzit edhe gjithashtu prej dhejot. Mirë po endë cilat disa prej tyne ka shërby për ujtje, disa për servim, nërsa disa për përgaditje, varsisht se për cilin po flasim, mirë po se endë të cilat kanë qenë të prodhu me gjitha në Kosovë. Se dikur ka pas shumë dyqane se cili qytet, ku i kanë prodhu këto produktet cilat po i shohim ne apo këto endë, edhe varsisht prej kohës kanë ndryshu edhe materiale, teknika e punës, edhe gjithashtu edhe gjithçka që e shohim tash, kanë ndryshu dhe. Tash përshkojmë në katin e dytë. E tash kjo është dhoma ditës. Dhomë ku kanë qëndru zakonisht fmit, edhe dikush prej grave, kanë ndajt këtë piesë, se ka qenë lidhse me piesën e kuzhinës, me dhomat e fjetës, se dikur kjo shpi ka pas edhe 4 dhomat, cilat jenë rënu ma staj, edhe ka pas gjithashtu një të nko dhomen e musafirve apo odën qytetare. Po në këtë piesë vetëm është piesa e minderit, ku jenë ullë, edhe djepa që kanë qenë gjithëherë si piesë ku kanë flejt fmija. Një pytje, këtë nuk kanë pas tavëlina me shërbyr. Zakonisht këtë piesë jo, ka pas disa enë në rafte, që në rrasë se ka mësafir në piesën tjetër atje, të mos shkohet të piesa e kuzhinës, po ka pas diçka shumë afer këtu edhe e ka shërby shumë shpejt. Nina nona po të përkuni, qikën të me me marë gjumi, Se ta është në një dhomë tjetër, është dhoma e musafirve, apo oda qytetare. Tym edhe tulmi atje pastaj, vetëm të hapëm këto. Hajde në unë. Apo një rahat? Po. Shumë është e butë, nuk është qyshe para mendum. Është pjesa ku jenë ullë zakonisht musafirt edhe i zoti shpisë. Edhe poshtë që i shohim këto dy anë tjera, nonën e majtë dhe nonën e djathtë, kryesisht anëtarë tjerë të familjes. Po musafir në traditën shqiptare është konë se cili që ka trokit në derë. Qoftë edhe njerëz të huaj, qoftë tregtarë që kanë ardhur prej vendeve tjera, kjo dhomë pastaj e ka një hyrje të veçantë musafirve, që të mos shkohet ka pjesa e kuzhinës që e pa më herët, atje vendi ku është përgatitur ushqimi, ka pas, domethënë, një farë muje ndoshta në kuzhinë, po që të vihet drejt në këtë dhomën e musafirve. E ka gjithashtu edhe një pjesë një objekt tjetër, që është quajt mangal ose tangar, varësisht prej vendeve në Kosovë, ka pas emërtime ndryshme, ku e kanë mbajt prushin, domethënë pak zjarr, kanë përgatit çajat, kafet, edhe një të nkohë nëse ka pas për më ngro ushqime, në rast se vjen musafiri vonë. Për ata ka në këto rafte që i shohim, në këto dy dollapët që janë në këto nanën e majtë dhe djathtë, ka mbajt ushqim. Në rast se vjen dikush vonë, ushqimi ka qenë këto, të mos shkohet te pjesa e kuzhinës. Po pastaj kjo dhomë ka dhe banjën, e ka ngrohen qendrore, ka dollapat e tje, ku i kanë lënë rrobat, pastaj edhe gjona tjera për shtroje mbuloj. Po gjithçka që e shohim janë eksponate të cilat i kanë taku familjeve të ndryshme, i kemi mbledhur dhe i kemi të ekspozuar në këtë dhomë. Pastaj i kemi edhe dy tavolina, të cilat janë të dekoruar shumë bukur me maje të briskut, po që e shohim një lloj arti të zbatuar në drugdhendje. A mundi me më të regu për çka ka shërby kjo? Kjo është konë mash është qujt, një objekt shumë i thjesht, po që i ka kap gacat, zjarin, nëse ka pas nevoj ose për me halakat pak me ndez më shumë, mirë po dhe musafiri kur ka ardhë, nuk ka pas shkrepsa, e ka marrë një gac edhe ja ka ndez cigaren për shumë. Në këtë formë, kjo ka shërby në atë mirë. Dhe me thonë, musafiri ka qenë i shenjë në traditën shqiptare. Po, musafiri ka pas rolin, si me thonë,
kryesor kur ka ardhë. Për ata edhe vendi ku më ullë është ingritën pak më inalt. Ose te kodat e fshatët që jenë ndame në dy pjesë dhe jenë të rafshta, e ka pas dëherë anën e djaft. Po, musafir, dhe më thonë, si që thash më herët, është konsideru se cilë që njëri që ka trokin ndirë, edhe nëse nuk është kon i familjes. Për ata, dera e shqiptarve ka qenë gjdo herë e hapën 24 orë. Pra ndaj të huajt ndijen mirë në Kosovë? Po, edhe se cili vizitor që tashmë vjen edhe viziton muzeun etnologjik, këto e hasë në momentin që zbret në Kosovë, qoftë në aeroplan ose prej vendeve tjera, e sheh mikpritjen edhe në për qytet, mirë po të njëjtën në kohë edhe nga stafi i muzeut, i cili i mirëpres se cilin vizitor edhe mundohet që t'ju spjegon edhe për traditën tonë mikpritse që dikure kemi pas edhe që ende mundohemi me mbajtë. Edhe për ata, se cili vizitor i huj ndihet si kur me qenë më mirë ndoshta se në shtëpinë e vetë për shkak mikpritjes tonë. Gjagjilir, a mundesh me na tregu se këtë çfarë kemi? Në këtë qoshën e vogël është një banjo, e kanë quajtur hamamxhek. Hamamxhek nënkupton një banjo e vogël, por që ka shërbyer vetëm për larje, nga se toaletet kanë qenë çdo herë në pjesën e jashtme. Këtu i kemi disa anë, njërin prej tyre, që i ka dy funksione, që pjesa e sipërme, për shembull, ka shërbyer për larjen e këmbëve ose pastrimin e këmbëve, ku i kanë vendosur tëmbrën, e kanë bërë pastrimin. Pastaj në tenën tjetër që e shohim, e kanë mbush me ujë, e kanë ngrohë në gjakun që e pam të pjesa e kuzhinës, ka pas ujë të ngrohtë, edhe të njëjtën kohë ka shfrytzu këtë pocërkën, ose lek, ka emërtime ndryshme, që kur të thahët, e ka këtë ngjyrë mërtë verdh, edhe pastrohet prej farave që i ka brenda, është mbush me ujë, edhe është bo pastrimi i tërë trupit në këtë formë, dhe më thonë kjo është kanë vetëm një banjo. Po e ka pas edhe sistemin e ngrohjes qendrore, që po e shohim gypat e ceramikës, në mes, pjesën e jashtme e pa më gjakun, ku është bondezja e zjarët, ka dalë tymi jashtë për mes e gjakut, ndërsa nxehtësia ka depërtu vetëm për mes kynë e gypave ceramikës, për këtë hapsinën, që do me thonë edhe banjo gjatë dimrit, kur është shumë ftoft, ka qenë pjesë ngrohtë, kjo dhoma e musafirve, dhoma e ditës, pastaj kanë kalu edhe të dhoma tjera, gypat që i kanë ngrohtë komplet katin e dytë kësaj shtëpie. Po flasim për një shtëpi 300 vjeçare, po një sistem shumë të avancuar të ngrohjes. Gjagjiler, a mundesh me na tregu se ku i kanë vendosur rrobat? Përball e kemi dollapin ku i kanë vendosur rrobat, po edhe gjëra tjera për shtroj e mbuloj që i kanë quajtur në atë formë, mundem me hap edhe me pa. Janë prej kohës kur është ndërtu. Tash kemi të vendosën disa qelima, disa jargona dhe gjëra tjera, mirë po dikur i kanë vendosur familja ato gjona cilat i ka shfrytzu gjatë jetës tyre, po këto dollapat kanë pas edhe sistemin e ventilimit apo të aerosjes. Vrimat që i shohim të dekoruar me motive të ndryshme është vendi i aerosjes ku ka dalë ujë, po mendoj ajri, ka hyrë edhe ka dalë në këtë pjesën kështu. Çdo herë ka pas, domethënë tharje, asnjëherë nuk ka pas problem me lagështinë. Domthon po flasim për sistem të avancuar, po siç e thash, kjo familje ka qenë shumë e pasur edhe për ata i ka pasur edhe këto gjërat cilat po i shohim, mahnitse për kohën kur ka jetuar familja, po flasim para 300 viteve. Në këtë dhomë pas ka shumë dollapa. Çika, hajde në shrum. Gjagjilir, e tash ku po na dërgon? Tash po dalim nga kjo hyrje që është e musafirëve në pjesën e jashtme të balkonit. E kanë quajtur çardak, veranda, terasa, vendi ku i kanë bënë neja gjatë verës. Tash do të shohim atë pjesën anëna. Hajde, ka dalë. Tash në këtë pjesën e çardakut ku jemi, është vendi ku i kanë bënë neja gjatë verës, antarë të familjes, mirë po të njëtën kohë dhe musafert, jashtë të mbushën me kasht ka pasën në rreth ku jenë ullë ose shildet për më bot, pastaj ka pasë një guri natyror këto vend për pastrimin e anëve gjithashtot, mos shkohet e pjesë e kuzhinës ose e banjës atje, edhe shkallë që kanë ardhë drejt musafert, në këtë dhomën kanë hyë atje drejt. Mirë po i patë edhe dyrë që janë shumë të vogla,
zakonisht për njerëz të mëdhaj të rritun, duhet për kulen pak, jo për fëmijët, mirë po, ajo ka qenë edhe si në shenjë respekti për mosafirin që krahort atje për zotin e shtëpisë, në shkollë me kryt për pjetë, për shembull, dhe të njëjtën kohë arkitektura e kësaj kohe është e ngjashme me krejt Ballkanin. Ka ndikime të arkitekturës apo kulturës turke për shkak se po flasim për shtëpinë 300 vjeçare, edhe ka ndikime të asaj kohe. Edhe të njëjtën kohë, shtëpia është karakteristike me kapakt apo roletat e asaj kohe. Apo i shohim atje që nivelet ndryshme kanë vendosat kapakun e drurit për me umbrojt prej diellit ose me pas hijen ose rrësirën mbrenda, mirë po mënyra e mbylljes poshtë nalt e kemi has vetëm te kjo shtëpi. Shtëpia tjera në qytetin e Prishtinës kanë qenë majtas djathtas, mirë po kjo është një formë më e mëshme, më e avancume e asaj kohe. Me atë pjesën e metalit e kanë vendosë nivele ndryshme, kur ka dashtë me mbyllë totalisht gjatë dimrit ose gjatë natës me pas errësirë, e kanë ngrejë me zingjirin edhe kanë mbyllë në atë formë. Dhe me thonë këtu ku ka pi edhe kofja dhe qaj, ku kanë knaqë. Gjatë vizitës sonë në muze, i takuam edhe disa turistë, dhe natyrisht, fëmijët kishin të shirë t'ju bërin nga një pyetje, e ata nuk hezituan të përgjigjen. What was your favorite thing that you're gonna keep as a memory in this museum? I really like the windows and the living room. I'm gonna keep it, yeah, maybe make a house like that. Which is your favorite thing in the museum? Probably this biggest room with all these carpets and seatings. It was amazing. If your first time in Kosovo? Yes, it is my first time in Kosovo, and I love the architecture, the houses, especially this one. It's really different from where I come from. Ky është kostum i bukur, është veshje nga Hasi, është 70 vjeçare e vjetër dhe i është sjell dhurat muzeut, e cila do të vendoset në këtë shtëpi të shekullit të 19. Ajo pritet të hapet këtë vit. Sa bukur ky vend, sa pasër mbahet, po më pëlqen shumë. Edhe unë dua të vi me familjen time, si me ndoni jo? Edhe unë dua të vi me familjen time. Ide e mirë. Të faleminderit shumë Ilir për këtë orë historie, ashtu do ta quaj, sepse në detaje na ke treguar po çdo gjë sa i përket muzeut. Fëmijët u ndan shumë të kënaqur. Shihet edhe buzëqeshja në fytyrat e tyre. Mirupafshim në aventurat e radhës.